Si vjet Ferizaj feston 150 vjetorin e themelimit, tashmë historikisht njihet se ky qytet u krijua nga hekurudha në të cilën mundsohej çdo ditë tregtia. Rreth historisë ka folur historiani Ilir Bytyçi. Qyteti Ferizajt është njëri prej qyteteve më të reja të themeluar në Republikën e Kosovës. Fotin e vetë e lidhë kryesisht me ndërtimin e vijës sekurudhore dhe stacionit sekurudhore në vitin 1873. Në atë ko, në kodrin e projektit, në kodrin e perandrisë osmane, si përfitusi projektit ishte shteti francez, prandaj në popull sot njët në emrin e kurudha e frengot, dhe pikërisht ndërtimi e kurudhës dhe i stacionit e kurudhore shënojnë hapin e portë të themelimit të qytetit Ferizajt në vitin 1873. Dhe nga i momentet të utje, si në formë rrodhve koncentrik, ka fillu të zhvillohet jeta dhe të zgjerohet qyteti. Në fillim ishin tregtarë dhe zejtarë, të cilët ishin pjesë e pandarë dhe zhvilluan jetën ekonomik, jetën zejtare dhe tregtare, dhe të cilët i hapën rrugë krijimit të një vendbanimi më të përshtatshëm. Më pas erdhën banorët nga fshatrat e Ferizajt dhe nga pjesa perëndimore e Kosovës, kryesisht nga pjesa perëndimore ku vlen të përmendet Prizreni, Gjakova dhe Hasi, ku me ardhin e tyre në zakonisht ishin familje zejtare dhe fillonën më njëherë të zhvillojnë jetën e qytetit Ferizajt. Si pasojë e zhvillimit të jetës në vitin 1900 nga informacionet që në kanë sjellë konzojt edhe kronistët e kohës, po edhe autorët e asaj periudhe, në dëshmojnë se nga 400 shtëpi sa kishte Ferizaj, 200 prej tyre ishin zejtare dhe tregtare. Kjo tregon që qyteti i Ferizajt edhe mbas shënimeve të konzullit sër Branislav Nushiqit, tregon se çdo ditë nëpër qytetet e Kosovës e kishin nga një ditë veçantë për të bërë treg, kurse Ferizaj ishte çdo ditë dit pazarja po tregu, sepse ishte një qytet ku i mundëson të zhvillimin e tregtijës dhe të zejeve prezenca e hekurudhës, e cila kalon të nga Shkupi në Mitrovic. Ferizaj kishte 4 emra, teksa për ndirë të 150 vjetorit do të kryohet monografi e re me të gjitha etapat e zhvillimit. Qyteti Ferizajt gjatë rrugtimit të ti 150 vjeqar ka bërë që ti ketë 4 emra. Dhe një i pari ka qenë Ferizovek ose Ferizovec, njët kështu, nga banorët, më pasë kemi Tasian, që nga gjua franqeze i kuptua që kemi të bëjmë me stacion, dhe më pasë me në vitin 1912, pas pushtimit sërb të vitin 1912, shteti sërb në atë kohë merë masa administrative, duke bërë që të apëj përvecimin e emrit dhe të vendos një emën nga të tërët, e që ishte fjale për ndërë të përfajsusit sërb Orushit, Ulalemni, Urushevac. Dhe më pas, banorët shqiptare quajnë Ferizaj, dhe me këta 4 emra, qyteti ka bërë rrugtimin e ti 150 vjeqarë. Komuna Ferizaj ka para po që ta ketë edhe një monografi, një riportritje aty në monografive që ishin më herët, dhe kjo, sepse në për 100 vjetorin e Ferizaj ka pas një monografi, por tash në kuptuat rrethonat ishin më të vështira dhe natyrisht shumë gjëra nuk shpalosin aty në atë monografi, po besojmë që tash monografia 150 vjetorit do tjetë më e plotësuar dhe do të ketë më shumë të dhëna që na i shpalosin historinë dhe rrugtimin 150 vjeqar të qytetit tonë. Për këtë manifestim, Komuna Ferizajt ka paraparë shumë aktivitete kulturore të cilat kanë filluar me performancën e grupit Treks.